Të nderuar shikues, mirë se erdhët në pjesën e studios së Hapur. Në këtë edicion do të trajtojmë një kategori të veçantë të shoqërisë sonë. Kategori që falin dashuri pa kusht, do të flasim për personat me sindromën Down. Çka po bëjmë ne për këtë kategori? Sa ju qëndrojmë pranë, sa janë të integruar në shoqërinë tonë? Për të diskutuar për këtë çështje dhe për kategorinë e personave me nevoja të veçanta, kemi ftuar mysafire Iliriana Gashi nga Down Syndrome Kosova dhe Adriana Kabashi, gazetare, kolege jona dhe familjare e një personi me sindrom Down. Atëherë, mirë se erdhët zonja. Iliriana, po filloj me ty, me që je koordinatore e projekteve në Down Syndrome Kosova, po du me të pyet, çka po bëjmë ne në Kosovë për personat me sindrom Down? Është një pyetje shumë e përgjithshme, po shumë e kërkuar dhe për të marrë përgjigje. Realisht nëse i referohemi përpjekjeve politike, mund të themi që në Kosovë në linjë me Konventin e OKB-s për të drejtat e personave me aftësi të kufizuar, është hartuar dhe strategjia nacionale për personat me aftësi të kufizuar, si dhe planet e veprimit relevante. Tash së voni do të thotë është bërë edhe një hulumtim për sa i përket situatës përgjithshme dhe nivelit të implementimit të kësaj strategjie, ndoshta për të matur le të themi këto përpjekjet politike për sa i përket kësaj çështje. Në bazë të këtij hulumtimi që është bërë realisht në kuadër të Forumit Kosovar të Aftësisë Kufizuar, një organizatë mbledhur në cilën Down Syndrome Kosova është anëtare, është vërtetur që pjesa më e madhe e objektivave për sa i përket do thotë realizimit të drejtave të personave me aftësi të kufizuar kanë mbetur pa përmbushura. Nga ana tjetër, nëse i referohemi shoqërisë civile, në Kosovë ekziston një numër i madh i organizatave. A the pak të përmbushura apo të papërmbushura? Do thotë kanë mbetur të papërmbushura. Qoftë nëse i referohemi objektivave strategjike të çështjes së shëndetësisë, punësimit, edukimit, qasjes në informacione, qasjes fizike e kështu me radhë, normalisht ka pasur edhe iniciativa të cilat kanë treguar rezultate, por në përgjithësi situata vazhdon me qenë e mirë. Do thotë personat me aftësi të kufizuar përmenden sa herë që përmenden grupet e marginalizuara, të cenueshme e kështu me radhë, dhe praktika ka treguar që realisht ata trajtohen në një formë që nuk aspiron, do thotë nuk korrelon me aspiratat e tyre për integrim social. Nga ana tjetër, nëse i referohemi përpjekjeve të shoqërisë civile dhe qytetarëve në përgjithësi, mund të themi që këtu kemi pak një ndryshim. Në Kosovë ekziston një numër i madh i organizatave të cilat punojnë në fushën e aftësisë kufizuar, qoftë në nivel nacional, po ashtu edhe në nivel lokal, dhe këto organizata janë kryesisht të fokusuara në pjesën e avokimit për të drejtat e personave me aftësi të kufizuar, por edhe në ofrimin e shërbimeve direkte. Pavarësisht se këto organizata marrin një mbështetje jashtëzakonisht të vogël nga institucionet dhe gjitha përpjekjet e tyre janë, le të themi, shumë në forma shumë të vështira arrin që të sigurojnë edhe qoftë veçëndrueshmërinë e tyre, mandej natyrisht edhe cilëtetin e shërbimeve që ofrojnë, megjithëse përpjekjet janë në drejtim të mirë për sa i përket shoqërisë civile. Në përgjithësi situata nuk është në një pozitë favorshme dhe mbetet shumë për dëshiruar për sa i përket kësaj çështje. Do të diskutojmë gjitha elementet një nga një. Adriana, ti si e sheh çështjen e shoqërisë dhe çështjen e institucioneve në këtë drejtim? Çfarë po bëjmë ne? Po mendoj që trajtimi i këtij grupi shoqëror kudo në botë është, domethënë ka shku tu avancu, njerëzit janë bërë më të vetëdijshëm për trajtimin e tyre, për çështjen, për institucionalizimin e problemeve. Domethënë kjo në përgjithësi problem ka qenë gjithmonë edhe në botë. Por në Kosovë sado që kemi përpjekje për sensibilizim, për vetëdijsim, mendoj që praktikisht problemet nuk janë adresu. Bara kryesore, për dallim nga vende të tjera, për shembull evropiane, ku bara kryesore i bjen shoqërisë, institucioneve, në Kosovë bara kryesore për mirëqenjen, trajtimin i bjen familjes. Kjo është... Pikërisht edhe këtu të është ta mulit, me që ke qenë familjare ke pas vllaun me sindrom Down, tregona pak çfarë përvoje keni. Ata falin dashuri pafund. Po kjo është shumë e këndshme. Kjo është një pjesë tjetër, kushtimisht është ana tjetër e medaljes. Domethënë, përvoja jeta me një person me sindromin Down, sado që ballafaqohesh me vështirësi në integrimin e tyre në shoqëri e tjera, në familje, si çdo person tjetër, të falë dashni bile edhe më shumë, pa kushte që shtetje. Po, mendoj që gabimi jonë është nëse këta persona pi fillimit, domethënë, po flasim prej lindjes tyre, i kuptojmë ose i pranojmë, i akceptojmë si të ndryshëm.
prej fillimit është mirë me i pranu si individ të ndryshëm si që jemi persona, individ të ndryshëm edhe ne. Dhe me drejtat barabartë, ashtu si sta Iliriana jo të drejtat në bazë të kovetës ndërkombëtare të OKB-s. Sepse për shembull mjeku i cili një nanës ja kumton lajmin që e ka beben me sindromin Down, me njëherë reaksioni i tij është negativ. E me këta, traumat në familje pastaj përcillen për shkak se edhe informatat edhe vetëdijsimi është shumë i paktë. Iliriana, si trajtojnë kryeqytet personat me sindromin Down? E keni edhe shoqatën Down Syndrome Kosova, aty je koordinatore e projekteve. Keni bërë një kërkesë me sa diun për një lokacion të ri për ndërtesë, nëse nuk ka po? A mund ta flisnim pak në këtë drejtim? Realisht përpjekjet për të siguruar një qendër që do të ishte le të themi më e përshtatshme dhe do të ofronte shërbime më kualitative kanë qenë shumë të hershme. Down Syndrome Kosova në bashkëpunim me shoqatën autizmi patën filluar para disa viteve një kampanjë për mbledhje të fondeve për ndërtimin e një qendre të ri. Fondet janë mbledhur, megjithëse mandej procesi fatkeqësisht është stërgjatur, megjithëse është ende do thotë në proces. Në këtë do thotë kohëve të fundit janë bërë disa përpjekje le të themi paksa më aktive, komuna ka ndarë disa fonde për ndërtimin e qendrës dhe përfaqësues të organizatës Down Syndrome Kosova kanë bërë edhe një vizitë në Konja të Turqisë së bashku me organizatën TIKA për të parë do thotë modele të qendrave të personave me sindromin Down dhe autizëm edhe atje. Tash do thotë përpjekjet e fundit janë që le të themi të kemi një plan arkitektorial për sa i përket qendrës dhe të fillojmë me punimet. Kjo pjesë do thotë ka mbetur ende paksa duke u zvarritur, por lokacioni është vetëm janë do thotë pjesa është kjo çështja e procedurave le të themi që zgjasin fatkeqësisht, mirë po le të themi është në drejtim të mirë dhe shpresojmë shumë që shumë shpejt. A keni gjetur dikë që mund ta bëjë këtë plan ndonjë arkitekt? Po, realisht komuna në bashkëpunim me organizatën TIKA ka punuar në këtë drejtim dhe ne po shpresojmë shumë që ky proces të finalizohet së shpejti sepse edhe lokacionet që Down Syndrome Kosova ka aktualisht do thotë nuk janë të mjaftueshme për gjithë përfituesit e shërbimeve që janë aty dhe nganjëherë është jashtëzakonisht shumë e vështirë që të ofrojnë këto shërbime në ato lokacione me ato kushte dhe një lokacion i ri do të ishte krejtësisht një nismë e re dhe do të sillte shumë suksese dhe rezultate në punën që ne bëjmë. Pikërisht, atë tash e kisha ftu sebi nëse ke mundësi me nxjerrë edhe një herë fotografitë, po duam me diskutu me Adrianën fotografitë që i ka nxjerrë me vllahun. Pas disa i kishte nxjerrë edhe ku kishte dalë bashk. Po mund bisedojmë ose le të shkojmë fotografitë. Jo, po du fotografitë mi pas kështu në kuadër. Me më tregu në çfarë faze kanë qenë, kur i ke bërë fotografi, në çfarë moshe, në çfarë datat e sakta që na interesojnë, po na intereson për jetimi dhe jeta e përditshme që është bërë. Fotografitë janë të përzime. Kryesisht në fotografi është me fëmijët e mi, me familjen, me miqt edhe me shokët e vet. Ka qenë shumë. Këto është për ditëlindje? E shumë e pam në fotografi po? Po, për ditëlindje. Muj më thanë që kur ka lind vllau, Gigi, Adriane, na kemi qenë relativisht rritur, 20 vjeton, kom pas kur ka lind Gigi. Muj më thanë që aty e kom një ashtu realisht çka do të thonë me pas gëzim familje. Edhe prej atëherë 32 vjet ai ka jetu, ka qenë qendra e shtëpisë, qendra e vëmendjes gjithë neve. Ka qenë më i vogli edhe sigurisht më i llastuari. Po, më i llastuari. Patjetër. Megjithëse kur është fjala kështu të llastimi, më më thanë që nana jam këtu i ka luajtur një rol shumë të mirë. Në përgjithësi si këtë nanat që i bjen bara, sidomos kur kemi të bëjmë kështu me fëmijë me nevoja të veçanta. Ajo ne ka trajtu barabart me neve, nuk ka dashur me llastu, domethënë me ta është cilë person i barabart me këtë anëtarët e familjes. Kjo që nga për të përgëzuar, do të marrin shembull gjithë tjerët që të informojnë dhe si të trajtojnë personat me sindromin Down që në familje. Të vazhdojmë Iliriana me një projekt që keni bërë, politika për integrim më efektiv në Prizren, e cila zbatohet nga shoqata juaj, Down Syndrome Kosova. Çka përfshin kjo strategji? Realisht ashtu siç e përmenda, strategjinë nacionale për persona me aftësi të kufizuar parashet që secila komunë të hartojë një strategji vetanake komunale për çështjen e personave me aftësi të kufizuar.
Komuna e Prizrenit e ka bërë këtë para 2 viteve, dhe duke qenë se strategjia ka pas një kozgjatje, do thot 3 vjeçare, 2016-2018, është vlerësuar nevoja që në fund të këtij viti, do thot të bëjmë një vlerësim të implementimit të nivelit të strategjisë. Dhe këtë e ka bërë Television of Kosovo qendra në Prizren në bashkëpunim me organizatat e tjera lokale të cilat janë aty. Duke qenë, siç e thash, duke qenë se ishte, do thot, periudha e mbarimit të afatit, le të themi, të strategjisë, është vlerësuar kjo nevojë për shiqimin e nivelit të zbatimit dhe dhënien e rekomandimeve për politikat e ardhshme komunale të Prizrenit. Kjo ka ndodhur, do të thotë, javën në fillim të kësaj jave, është mbajtur edhe konferenca ku është lancuar raporti mbi nivelin e zbatimit të strategjisë. Fatkeqësisht, ashtu siç e përmenda, të gjeturat në nivel lokal janë pothuajse të njëjta me ato të gjeturat në nivel nacional, dhe gjithashtu edhe në kuptimin e komunës së Prizrenit, shumica e objektivave, do thotë, kanë mbetur të papërmbushura. Pavarësisht se është parë një nismë dhe është parë, le të themi, një vullnet politik që kjo të ndryshojë për strategjinë e ardhshme komunale. Një rol shumë të rëndësishëm në këtë pjesë kanë luajtur të gjitha organizatat e persona me aftësi të kufizuar, të cilat kanë qenë, do thotë, të gatshme të japin informacionet për sa i përket të gjitha aktiviteteve që kanë qenë në kuadër të strategjisë dhe nivelit të zbatimit të tyre. Neve ende ndoshta nuk mund të gjejmë një komunë që mund të themi si shembull, le të themi, për çështjen e trajtimit të personave me aftësi të kufizuar, pothuajse të gjitha komunat janë ende në këto sfidat e hartimit të strategjive, planeve të veprimit, mungesës së fondeve për të zbatuar ato, mungesës së strukturës së zbatimeve, strukturës së zbatimit, mandej edhe, le të themi, ndërhyrje në institucionet përgjegjëse që do duhet të zbatonin aktivitetet e parapara dhe shumë problematika të tjera që përcillen përgjatë implementimit të strategjive lokale. Sido që tjetë, të thotë, organizata Television of Kosovo është shumë e përkushtuar që të avokoj për implementim më të mirëfillt të drejtave të personave me aftësi të kufizuar, qoftë në nivel nacional, por edhe në nivel lokal. Ku i keni vretur ngecet më të mëdha në procesin e arsimit, punësimit, integrimit në shoqëri, aktiviteteve të ndryshme të cilat ndoshta ka nevojë, ose themelimin e klasave të veçanta, apo ku keni vretur ato ngecje? Realisht, le themi, nëse i referohemi strategjisë lokale të Prizrenit, ajo ka qenë e përbërë, le themi, nga 5 objektiva, të cilat kanë pasur bëjnë me shëndetësinë, arsimimin, punësimin, qasjen fizike dhe qasjen e informacione. Mund të them që secila prej këtyre fushave, secila prej këtyre objektivave është përcjell me një, le të themi, pasbatim të theksuar. Nëse i referohemi shëndetësisë, personat me aftësi të kufizuar përballen me vështirësi jashtëzakonisht të mëdha në qasjen e objekteve shëndetësore, mandej edhe personat e shurdhur që nuk kanë interpret të gjuhës së shenjave. Liriana, a muj me të ndërprej pak, tash do të lidhemi me Trendelinën, edhe me ajo do të zhvilloj një intervistë nga shoqata Down Syndrome Kosova me një person me sindromin Down, me Aldi Hoxha. Përshëndetje Trendelina dhe linja për ty. Faleminderit Arbresha, ne jemi në lokalin X21, ku 16 persona me sindrom Down kryen trajnime të ndryshme këtu. Aktualisht jemi me Aldi Hoxhën, i cili është duke bërë një kafe. Mirëmëngjesi Aldi. Mirëmëngjesi. Atëherë mund të më treguaj i kënaqur me punën që e bën, si i bën kafet? Kënaqur, është shumë blecen. Kafe bëhet shumë bukur, edhe na bojmë shpesh kafe. Apo fillon me bëti një kafe dhe në të bëj pyetje ty. A ka interesim për qytetarëve me ardhë këto më shërbime kafe nga ju? Po, kjo është këtu Mustafa shpesh vjen, me është bën kafe, ne bëjmë kafe, edhe kamaja jam. A është e lotshme kjo punë? Edhe sa orë punon? Sa orë 4, ne punojmë çdo ditë, këtë javën. Apo fillon me bën një kafe, ta shohim si bën kafet edhe unë të bëj pyetje, po ju vazhdoni me punën. Aldi, ju përveç këtu që punoni, keni bë praktike edhe në kompani tjera, po? Po. Dhe si ke kalu në kompani tjera? Kompani tjera, mi kalova ata kolegët e mi, presim shumë bukur presim, edhe kalo jetën qatë. Këtu përveç teja, ke edhe shoqe tjera që punojnë bashkë me juve? Po, shumë shokët edhe shoqe. E përveç kafeve, a kryeni edhe shërbime tjera, punon edhe në punëtorinë e mjaltit, xhemit që e keni këtu? Po, xhemi, edhe Katolina, edhe
edhe mjalt. Edhe qerapa. Dhe si kaloni në punëtori? Çka bëni aty? Punëtori mirë, se na punojmë ma shumë. Faleminderit Aldi, atëherë po të shohmi pak derisa e vën kafen. Ban. Nëse ka mundësi kamera. Atëherë sa për informat ju tregojmë që përveç që bëjnë kafe në këtë lokal, këtu është edhe punëtoria e mjaltit, e xhemit dhe e kartolinave. Të gjitha janë të punuara nga personat me sindrom Down. Gjithashtu, përveç që kryen këto trajnime, këta persona bëjnë praktik edhe në kompani tjera, ku pastaj janë të gatshëm edhe për punë, siç kemi mësuar nga anëtarët e shoqatës, dhe ka interesim që pas trajnimeve të suksesshme që i kryen, ti marrin edhe në punë. Atëherë shohim edhe pak Aldin. Aldi, prafërsisht, a e ditën sa kafe i bëni në ditë? Çdo ditë. Çdo ditë? Po. Po. Edhe i shërbeni? Shërben kretve, kret. Faleminderit shumë Aldi, për mos më marrë më shumë kohë në studio, pasi e dim që dhe atje keni musafir. Arbresha, ka që kishim për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga lokali X21, ku 16 persona me sindrom Down kryen trajnime. Pjesa më e mirë e gjithë edicionit nga kjo lidhje drejtë për drejtë, nga këto pamje që na i solle, informacione që na i solle për çfarë bëjnë personat me sindrom Down në kafeteri dhe në sindrom Down Kosova, në shoqatën sindrom Down Kosova. Down sindrom Kosova, apo? Atëherë, Iliriana e pam çfarë bëhet, do më thënë, flasim pak për procesin e arsimimit, trajnimit, sepse kjo është një pjesë shumë e rëndësishme që ju duhet pastaj për të punësuar dhe për të ecur më tutje. Gjithsesi, organizata Down Syndrome Kosova le themi ofron 2 programe kryesore, i cili është programi për edukim dhe intervenim të hershëm, që kryesisht do thotë ju referohet moshave të hershme, dhe programi për autonomi dhe aftësim profesional për të rritur. Në kuadër të programit për edukim dhe intervenim të hershëm ofrohen shërbime psikologjike, logopedike, të fizioterapisë, e kështu me radhë, do thotë të zhvillimit në përgjithësi për fëmijë, ndërsa në programin për të rritur ofrohet kryesisht aftësim profesional dhe shkasi të jetës përditshme, autonomi e kështu me radhë. Në kuadër të programit për të rritur janë të gjitha këto punëtori që vetë se u përmenden, punëtoria e kafeterisë, le themi punëtoria e xhemit, e paketimit të mjaltës, punëtoria e kartolinave, në qendra të tjera të Kosovës, në Prizren për shembull është edhe punëtoria e qirenjeve, ndërsa në Mitrovic është edhe punëtoria e urban gardening ose kopshtit urban, ku personat me aftësi do thotë të kufizuar, personat me sindromën Down, aty do thotë përgjatë ditës bëjnë aktivitete të ndryshme dhe aftësohen profesionalisht për një punë për një fushë ose punë të caktuar. Në ndërkohë në kuadër të programit ka edhe shumë aktivitete të tjera, të cilat lidhen me shkasi të jetës përditshme, integrim social, por edhe aktivitete të lira dhe rekreative. Qëllimi i organizatës Down Syndrome Kosova është që të mundsoj le themi ofrimin e sa më shumë shërbimeve kualitative që do të ndikojnë në rritjen e pavarësimit të personave me sindromën Down dhe në një mënyrë që ndoshta ata të reprezentojnë diçka për shoqërinë dhe le themi të jenë të pavarur në jetën e tyre të përditshme. Gjithashtu Down Syndrome Kosova e luan një rol shumë të rëndësishëm edhe në pjesën e ndërmjetësimit në mes të institucioneve të ndryshme dhe personave me sindromën Down. Ka pasur shumë iniciativa që le themi të ndërmjetësohen në mes kompanive private, publike të ndryshme për gjetjen e ndonjë pune praktike ose dhe pune të rregullt. Deri me tani kemi pasur praktika të mira, pothuajse të gjithë personat që ne kemi në qendër prej të rriturve kanë mbajtur praktika të herpashershme në institucione të ndryshme dhe disa prej tyre dhe janë punësuar. Realisht në Kosovë ekziston ligji për aftësim
riaftësim dhe punësim personave me aftësi të kufizuar, sipas së cilit nëse cilën kompani private ose publike, çdo i 50 punëtor duhet të jetë person me aftësi të kufizuar, megjithëse kjo respektohet jashtëzakonisht pak. Duke u thirrur në këtë ligj, duke u thirrur në këtë bazë ligjore, Down Syndrome Kosova avokon për një implementim më të lartë të këtij ligji dhe për një përfshirje më të madhe të personave me sindromin Down në tregun e punës. A shkoni i takoni për shembull kompanitë një nga një që të shihni sa kanë persona me aftësi të kufizuara por me sindrom Down? Në mënyrë që të informoheni sa po bëjnë që të punësohet kjo kategori më shumë. Gjithsesi, po, Down Syndrome Kosova zhvillon her pas here takime të ndryshme, ka pasur edhe konferenca me biznese të ndryshme, ka ngritur disa herë çështjen e punësimit të personave me sindromin Down. Kemi pasur edhe takime, le të themi, me përfaqësues të kompanive të ndryshme, bizneseve kështu me radhë, dhe kemi gjetur, le të themi, një lloj bashkëpunimi me disa prej tyre, jo me të gjitha natyrisht. Mirë po, një gjë është shumë e rëndësishme sepse pothuajse në të gjitha bizneset ose kompanitë të cilët janë punësuar personat me sindromin Down, tashmë do thotë janë të punësuar aty për një kohë të gjatë dhe stafi, kolegët janë shumë të kënaqur me punën e tyre, por ata vetë ndihen shumë të sigurt, ndihen shumë, le të themi, më të vlefshëm në kuptimin që bëjnë diçka përgjatë ditës së cilën mandej i shohin edhe një rezultat konkret. Besoj që pranimi, trajtimi barabartë dhe integrimi shoqëri fillon nga familja, nga dedikimi dhe dashuria që e kemi ndaj personave me sindromin Down dhe nga trajtimi barabartë aty ku e lam Adriana po duhet aty të vazhdoj. Kam pas raste që njoh shumë njerëz dhe shumë familjarë cilët për shembull kanë një antar familje që është me sindrom Down. Ata ndjejnë shumë keqardhje dhe nuk i integrojnë shumë mirë në shoqëri ose bën probleme ose është fëmijë i zhurmshëm. Çfarë do t'ju thojë këtyre rasteve ti? Çfarë do t'i këshillojë këta familjarë? Si t'i trajtonin antarët e familjes? Po ndoshta frika nga paragjykimet, me siguri është kjo që i bën njerëzit thjesht me mbyll këta persona, si edhe persona të tjerë. Ndoshta nuk i mbyllin tërësisht, por është një farë izolimi. Ose ti izolojnë, ose të... Po, ajo që është... Në fakt nuk e di, nuk muj me folë për familjet të ndryshme, sepse edhe mund paragjykoj. Jo, po flasim në përgjithësi. Po, na ndëgjojmë raste të ndryshme që njerëzit... Sepse përmende shumë që mami e ka trajtu vllahun tant në mënyrë të barabartë si gjithë pjesëtarët e familjes. Kjo po më intereson. Kohëve të fundit kam drejtë dhe shpesh herë kam vizituar edhe Down Syndrome Kosovën në qendrën aty. Njerëz familjet të ndryshme janë po vëdësohen çdo herë më tepër, edhe personat të cilët fëmijët e tyre për një kohë i kanë mbajtur izoluar për arsye të ndryshme, ndoshta nga frika prej paragjykimeve të rrethit ose kush e di, arsye të ndryshme ka secila familje. Kohëve të fundit janë vëdësuar edhe mamë të madhe lajmërohen tek e fundit, nëse jo kërkon tjetër, po e kanë qendrën në cilën e kanë një derë të hapur edhe mujnë tek e fundit mi trajtu problemet e përbashkëta me gjetë një zgjidhje. Me gjetë temat e përbashkëta që duhet i diskutojmë. Mendoj që një punë të madhe e ka bërë Down Syndrome Kosova, sidomos me këtë programin në të cilin personat me sindromin Down kanë pas qëndrime ditore aty, madje kanë kryer edhe do punë të vogla, shpesh herë kanë pas edhe shpërblime kështu materiale, e di që edhe Gigi me siguri edhe persona të tjerë kur ka marrë atë shpërblimin në tolla është gëzuar sepse i kanë një vetin shumë të vlefshëm për familje. Është shumë e rëndësishme personat të cilët janë të aftë për punë, që janë me sindromin Down, si çdo person tjetër i rritur që ka mundësi me punu, është e domosdoshme me aftësu profesionalisht atë punë që muj me basë, jo të gjithë, ne gjithë kemi mungesat tona dhe jo krejt jemi të aftë me bë krejt punë. Njëjtë është edhe me personat me sindromin Down, secili ka specifikat e veta dhe është mirë që sa do kudo mi aftësu për me bën një jetë të pavarur, edhe me një vetën të barabartë. Pikërisht. Dhe gjitha këto duhet të fillojnë edhe prej familjes, por edhe prej shoqërisë. E kam parë një reagim një vajze, nuk ja di as emrin kush e ka qenë në rrjetet sociale, por as për vajzën që ka qenë me sindrom Down, që është me sindrom Down, por që nuk trajtohet shumë mirë nga shoqëria. Nuk e di se si ka çështjet ajo vajza, ka familja apo jo, por si qëndrojmë këtë drejtim, si keni mundësi për shembull jo si shoqat, por edhe institucionet që t'i mbrojnë persona të cilat ndoshta s'kan ndonjë përkujdes të madh familjar, ose s'kan antar të familjes ose janë të pavarur. Pa ajo kishte keq trajtime të shumta sipas reagimit që lexova në rrjetet sociale, kishte keq trajtime të shumta nga shoqëria.
Realisht kjo është ndoshta le themi pjesa në cilën ne ngjesim le themi si shoqëri, por edhe në kuptimin e organizatave ajo maksimumi që ne mund të ofrojmë është një kujdes ditor dhe në Kosovë ka jashtëzakonisht pak qendra rezidenciale ku personat me aftësi të kufizuar ose të tjerë në nevojë që eventualisht nuk kanë anëtar të familjes ose ngjajshëm do të mund të qëndronin. Në fillim të këtij viti Down Syndrome Kosova ka bërë një vizitë në Gjermani tek disa partnerë tanë ku kemi vizituar disa qendra rezidenciale për qëndrim do thotë të personave me aftësi të kufizuar. Modelet që ne kemi parë atje janë të jashtëzakonshme, por fatkeqësia është që ne do thotë nuk arrim që t'i sjellim këtu në Kosovë për shkak të mungesave të ndryshme të cilat kryesisht janë buxhetore. Do thotë Down Syndrome Kosova funksionon në bazë të projekteve dhe donacioneve, nuk ka ndonjë përkrahje konkrete të qëndrueshme dhe të vazhdueshme le të themi nga institucionet dhe ka të pamundur të ofrojë edhe shërbimin që do të ofronin qendrat rezidenciale. Nga aspekti i shoqërisë, le të themi dhe i trajtimit të personave me aftësi të kufizuar, në përgjithësi mund të themi që është një ngritje e lehtë ose ndoshta edhe signifikante e vetdijes së shoqërisë mbi trajtimin e duhur të personave me aftësi të kufizuar. Natyrisht që ka edhe sfida në këtë proces, ka ende njerëz të cilët nuk kanë nivelin e duhur të vetdijes për sa i përket kësaj çështje, por ndoshta ne si organizat mund të vrejmë disa ndryshime që ndoshta janë të lehta nëse i krahasojmë me periudhat e mëhershme e deri më tani. Përderisa flitej le themi për këtë çështjen e mbylljes në shtëpi e kështu me radhë, kjo natyrisht që vazhdon të ndodh fatkeqësisht, mirë po ne shohim çdo ditë prind të rinj të cilët do thotë kanë fëmijë me sindromin Down që i ofrohen qendrave tona dhe kërkojnë mbështetje dhe kërkojnë përkrahje. I sjellin në shërbime qysh në një fazë shumë të hershme. Mirë, po fatkeqësisht kemi edhe raste kur për shembull dikush e sjell një person të rritur me sindromin Down të cilin takojmë për herë të parë dhe e sjell në qendrat tona. Nëse e krahasojmë atë person me personat e tjerë të rritur që janë në qendrën tonë, mund të vrejmë dallime të jashtëzakonshme. Të tjerët janë shumë më të socializuar, janë shumë më të lumtur, vinë do thotë çdo ditë dhe marrin përkrahje, mbështetje dhe shërbim në kuadër të organizatës tonë, ndërsa të tjerët që vinë të rinë le të themi kanë atë mbylljen, mungesën e socializimit, frikën e kontaktit me të tjerë edhe kështu me radhë. Do thotë është diçka që mund vrehet le të themi me sy të lirë në një mënyrë shumë të thjeshtë dallime. Siç është edhe tek njerëzit normal. Padyshim. Çdo ndryshim, çdo inkuadrim në një proces të ri ose në kopsht, në shkollë, edhe fëmijët normale kanë frikën, ndrojtjen dhe edhe problemet që kanë. Po çfarë do t'ju thoshit ju prindërve dhe shoqërisë? Si do duhet të trajtohen personat me sindrom Down, po përgjithësi personat me aftësi të kufizuara? Është domethënë më së evidente që secili person ka dinjitetin dhe integritetin e tij dhe ne duhet ta respektojmë atë pavarësisht dallimeve eventuale që mund të kemi. Është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme që shoqëria të vedisohet në nivelin që të kuptojë që ne duhet të trajtojmë në një mënyrë të barabartë të gjithë personat me aftësi të kufizuar dhe është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme që të përcjellim le të themi trendet qoftë në nivel lokal, qoftë në nivel të vendit, për sa i përket shërbimeve që ju ofrohen këtyre personave dhe familja të mundohet të orientojë le të themi përpjekjet e tyre që të jenë në linjë me to dhe të mundsojnë fëmijës së tyre marrjen e atyre shërbimeve të cilat ekzistojnë. Këto shërbime nuk janë le të themi shumë të mjaftueshme, nuk ka shumë resurse, nuk ka shumë mundësi, mirë pa ato që janë është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme që të kenë mundësinë që t'i marrin, edhe të jenë pjesë e aktiviteteve, të jenë pjesë e të gjitha nismave që bëhen në kuadër të fushës së aftësisë kufizuar në përgjithësi. Adriana, ti çfarë ju kishe thënë gjithë shoqërisë të prindërve, si ti trajtojnë personat me sindrom Down? Çka t'ju ofrojnë? Cila është gjëja më e rëndësishme përveç dashurisë? Vështirë është me u drejtu familjeve, sepse në fakt bara kryesore që thashë bjen familjes në Kosovë. Po duhet me u drejtu institucioneve. Institucionet janë ato të cilat janë të thirruna, kemi zgjedh njerëzit të caktuar të cilët janë aty për mi zgjidh problemet tona të gjithë njerëzve, e sidomos personave të cilët kanë nevojë më shumë për kujdesje, të cilët janë me nevoja të veçanta. Kjo është ajo që i kisha thënë. Në këtë kuadër, jo vetëm personave, individëve të caktuar, po edhe familjeve të tyre. Vete kom pa, domethënë nga shembujt konkret, jo veç nuk po flas veç për nanën time e cila jo është dashur më kujdes për vllaun, edhe me elan edhe punën e vet, edhe qendra e jetës saj ka qenë Gigi Adriane. Njëjtë janë edhe nana tjera, edhe ato të cilat punojnë me siguri ballafaqohen me shumë probleme ku t'i lanë fëmijët e vegjël gjatë
ditës, në qerdhe, i pranojnë, si i trajtojnë, kështu në letër gjithçka tingëllon shpesh herë shumë bukur, por në praktik është shumë gjëra lënë për të dëshiruar. Domethënë duhet një trysni shumë e madhe institucioneve. Besoj që dhe një si shoqëri dhe një si njerëz duhet të ndrojmë qasjet. Kemi më shumë dashuri për njerëzit në përgjithësi. Individi e ndron qasjen nëse ekzistojnë politika të cilat ja imponojnë ose punojnë në drejtimin e vëdësimit të individit. Për që ta ekzistojnë institucionet të cilat duhet me bë zgjidhje. Jo, domethënë nuk mund të presim ose nuk mund të fajsojmë familje që kanë një qasje që na e vlerësojmë si të gabuar ose jo shumë të hapur. Iliriana? Gjithsesi, edhe mesazhi im do të ishte, le të themi, i njëjtë, shoqëria në përgjithësi, por veçanërisht institucionet duhet të mobilizojnë përpjekjet e tyre për t'i ofruar një trajtim më të mirë personave me aftësi të kufizuar, në linjë do thotë me aspiratat për integrim shoqëror të këtyre personave, për të krijuar një shoqëri që ne pretendojmë ta kemi, le të themi, konform vlerave evropiane dhe demokracisë. Po. Faleminderit shumë, Iliriana. Adrian, mirë me thënë që unë prej përvojës personale, tham që dashurinë që më ka ofruar që i kom fal vllaut tam Gigit nuk e krahasoj me kurrë. Po. Faleminderit Adriana, faleminderit Iliriana, faleminderit për të informata që i sot për shikuesit tanë, për prezencën që ishit këtu dhe që sa të pak e ndërgjegjësuam opinionin për këtë çështje. Atëherë kjo ishte e tëra e rezervuar për pjesën e studios së hapur, pas pak i kemi lajme, qëndroni me kanalin e 3 të RTK-s.